Dënohet me burg berberi pasi qethi një fëmi. Një berber i cili ka qethur qëllimisht një fëmi 10 vjeç në mënyrë që të tjerët të qeshin me të, është dënuar për 8 muaj burg. Ngjarja ka ndodhur në Angli kur berberi 21 vjeçar i prau flokët si dënim fëmijës, sepse ai kishte luajtur me sendet e punës së tij. Fëmia 10 vjeçar me lëndime fizike dhe psiqike telefonoi policinë, është thënë në raportin e gjykatës. Me këtë rast, berberi është pallur fajtor për tejkalim të kompetencave dhe kanosje, ndërsa do të detyrohet të qëndrojë prapa hekurave pa të drejtë ankese. Avokati të dënuarit ka shprehur keqardhje, ndërsa kërkoi falje në emrin e të mbrojturit të tij.